Profesor Hampe është një figurë emblematike për studimet jo vetëm albanistike. Ai ka qenë një nga më të mëdhenjt e studimeve krahasimtare historike në botë, teorike. Njohës i shumë gjuhëve indoevropiane dhe studius i thelluar i tyre, në albanologji ka bërë një vepër të rëndësishme, sepse është marrë me gjuhën Shqipe në mënyrë të veçantë, dhe është marrë ashtu që ka bërë edhe hulumtime në teren, edhe interpretime teorike. Profesori Hemp është prej vitit 1952 marrë vazhdimisht me gjuhën Shqipe. Atëhere ka bërë disertacionin e doktoratës për një të folë me arbreshe, të italisë, vakarisë albanese, dhe për fatkeq libri është botuar vetëm në vitet 90. Por edhe sot është nga librat më të mirë që kemi për përshkrim konkret të një të folme e Shqipe. Ka qenë libër model. I ka zbatuar të gjitha metodat më të avancuara amerikane të kohës. Ai ka bërë, ka edhe një merit tjetër që zhvillimin e gjuhësisë teorike e kanë ndjek hap mas hapi deri në zhvillimet e fundit. Dhe gjitha ato dije i kanë ndjekur, i ka përcjell në artikujt e tij. Profesori Hemp është i njohur si raritet në lingvistikë, si njëri që ka shkruar shumë artikuj. Bëhet një vëllim i veçantë veç me bibliografinë e tij. Por artikuj të shkurt me shumë degzime, me shumë ide brenda. Dhe ata janë të përhapur në gjithë botën. Ne kemi arritur të mbledhim një vëllim studime krahasuese për gjuhën Shqipe, një vëllim jo i vogël, 400 faqesh, kemi përkthyer Shqip, por ka edhe shumë gjëra të tjera që kanë mbetur jashtë. Në të ardhmen besoj se mund të bëhet e mundshme t'i botojmë të gjitha. Profesor Hemp, jo vetëm si studiues vetë, por ka pasë rëndësi shumë të madhe në Amerikë edhe për faktin që i kanë nxitur studimet albanistike. Ata studiues që janë marrë seriozisht që nga Janet Byron e më vonë, me gjuhën Shqipe, të gjithë në një farë dore e kanë pasur mbështetjen dhe nxitjen e profesorit Hemp. Ai në Ballkan ka shumë miq, edhe albanolog, edhe të tjerë, është njohësi më i mirë i të formeve skajore të Shqipes. Profesor Hempi njihte çdo fshat arvanit që fliste nga pak gjuhën e tyre. Më ka treguar raste që ka fshatra që në ndërkohë kanë zhdukur gjuhën. Dhe ai dinte, ka shumë shënime, jashtëzakonisht shumë të dobishme. I ka njohur të formet e arbreshëve të Italisë, ka njohur të formet e skajeve të Maqedonisë, të Malit të Zi, të Kosovës e tjera. Në Shqipëri vetëm vonë ka shkuar mas diktaturës, rënjes së diktaturës, sidomos në Shkodër ka pasur lidhje të mëdha. Edhe në Tiranë, edhe Akademia jonë, edhe Akademia Shqipërisë e kanë antarë të jashtëm. Është antari Akademisë Amerikane, është antari Akademisë Daneze, Irlandeze, se është edhe keltologi shtuar. Do më thënë një figurë e jashtëzakonshme, albanologjia ka humbur shumë me të, sepse ka qenë mbështetësi i saj në botë, në qartjet e studimeve.